Corri de valândulia. Și mă deși vechi, nu? E tu voi, băi. Nu o să e din tău cumpăr. Ia ce se tope, mă. Haide. Haide. Ku para me në kur një cekon të gjithë me thonë dikojnë ashtë 30 sekunda. Po, apëshe? Në 2 sekunda fulli kitë. Ha. Qëka që e re mirë s'vo do këtë? Jallë. Po thë tëre personin e nënt në kontakt list, në telefon dhe recitaja një poezi. Spari poezi, une nuk është që di, edhe ku e di kush është personin nënt. E dyta nëmër nën, s'kom kërkën kontakt. Po ta e për mundësin të rekon dushti, edhe nëse zdim poezi, kënë e një kong, një refrendi. U go viralu në TikTok, a? Ju mëne, mjaknu një kong. Po zdim e gjo. Eksi ko ka kuni nënti. Edhe e presim në agimin. Këtësie mirë, këtësie mirë, këtësie mirë. Po se të rego direkt që jemi në emision si... Në si kaldova mëre. Para folësin e fjallë. Po direkt e thë... 30 sekunda, ne e tapu mëre. Mësmo që ti më dure... Brenda, telefonin të vazhdojmë. Telefonin nuk e kam, veç me shku me marë. Që ka sjellë Besforti? Besforti është... është shumë i mirë në sjellet të telefonat. Po, Besforti është shumë i mirë, është shumë i mirë, është shumë i mirë, Besforti është shumë i mirë. Brenda, falemderit, halojëm të ato komplimente që më datë. A shumë? Po. Ka dush, tere, qëfar dush, kongë, poezi, qëka dush? Ani, apo më dimani me naj kongë. Cilat pëlqen ty, mas shumë ty? Spo ti. Na një, cilën e kja, a ki na njën kërë favorite aty që lëshan? Po, në problemi është që nuk di me këndu, se... Ska lidhe më rrasë në asdina, vërtaj... Ska lidhe më konë që t'kishe dit, ishe konë në Voice of Albania, që ka në ato. Po, jenë në një emision, din me vëdheqë. Pe këna një që pat ka sotë... Pa, ta kalëzhe në një shumë të mirë. Hajde. E bukur si trëndeline, hajde, hajde, moj maline, e bukur si manu shache, kush është personi, thuj, hajde t'puthin faqe. Ja, one nuk e di ato. Ja, one s'puthi. Pe këndoj një shpat ka sopi që e ko, hi dhe valën lullë. Ja, që për të shumë e knu, hajde. Ja, një si kraj, shqipto. Pe thiri vlaun, a mo, a kam edhe one me sekunda? Jo, jo, veç afroje kënaj edhe të marim reagimin të shumë qush për reagojnë që ka për thëta. Hajde, okej. Apo në tërgohën këm pëthira supiz? Vlaun, vlaun, po thash pëthiri vlaun. Afroje telefonin. Hidhe valën lullja ime, hidhe valën ti, o moj sor, ka dhe vale, vale shqipëtare, pas ka hije, shurje. E të voj, brej. Që po kënaj? A, shka bona, që i të punë ata, të zinonda. Për interviste ki fjallën, a? Po ne jam një intervjiz dhe vetë o dënë, edhe jam e Besfortin, Valiren, edhe je në Interfan, je live, edhe që ata e po ata kështor një farë zarfi që u dash me zgjedh një sfide dhe telefonova ty.